Qeni dhe Kristi do të prezantojnë çmimin e aleatit të vitit. Ftoj Qenin dhe Kristin për të dhënë çmimet edhe personat e ftuar të afrojnë këtu. Faleminderit. Ne nuk kemi dashur në fakt që të krijojmë një klim konkurrence apo një klim gare në këtë ceremoni edhe sidomos në procesin e zgjedhjes së aleatëve dhe aleatëve të vitit. Ne besojmë që kjo klima e garës edhe e konkurrencës ndoshta këto kohë është mjaft edhe ndoshta dhe e tepër. Por ajo që ne kemi dashur të bëjmë me këto çmime, që janë të parat që ne kemi nderin të shpallim, ka qenë të themi thjesht faleminderit në mënyrën tonë për gjithë ata 12 personazhe të njohur edhe më pak të njohur, por që në mënyrën e tyre kanë dhënë një kontribut të çmuar edhe të jashtëzakonshëm për lëvizjen LGBT. Ne besojmë që edhe falë mbështetjes së tyre, publike, por jo detyrimisht publike, lëvizja LGBT është më e fortë sot. Kështu që unë kam derën që të fillojmë me çmimin e parë. Jepet ky çmim zonjës Delina Fico për kurajon dhe energjin për të dalë me dinjitet në krahun ton. Për të gjitha ato ditë, javë edhe muaj, që ka qenë mbështetësia inkurajuese e hapave tanë për të na këshilluar e për të na qëndruar pranë, edhe në momentet më të vështira, duke u kthyer kështu në mikeshën tonë më të dashur. Natyrisht që është një nder i madh për mua ky çmim. Unë mendoj që një rast si ky është vetëm një rast për t'i thënë faleminderit njerëzve si Kristi, si Gjeni, edhe plot të tjerë të komunitetit, që patën kurajon edhe këmbgulljen edhe guximin për ta çuar çështjen e të drejtave të LGBT-ve në një nivel që s'ka qenë kur më përpara, edhe unë shpresoj shumë që kështu do të vazhdoj me këtë energji pozitive, për të krijuar një jetë më të mirë për gjithë ata njerëz që meritojnë dhe ju takon të jenë të barabartë mes të barabartëve. Faleminderit. Atëherë çmimi tjetër vazhdon për iglin Zotin Igli Totozani, i cili vërtet ka qenë një avokat i jashtëzakonshëm i kazës LGBT, për përkushtimin me të cilin punon çdo ditë për të përvaruar të drejtat e njerëzit në Shqipëri, dhe për vullnetin për të mos negociuar me askënd dhe me asgjë për drejtsinë dhe nevojën e njohjes së të drejtave të personave LGBT. Për kurajën e treguar në mbështetje të një kauze që shumë të tjerë i trëm. Mirë, unë nuk dua të përsëris veten. Vetëm do të them dy fjalë. Faleminderit për këtë çmim dhe do të punoj, ju dini që do rri vetëm një mandat, por atë mandat do të punoj fort që të drejtat tuaja të realizohen, të gjitha të drejtat dhe ëndrat tuaja të bëhen realitet. Por sot e ndjej që që ju nuk jeni vetëm. Deri dje mendonim se ishim pak veta që punonim dhe ju mbronim, por sot shoh që është një komunitet i tërë që është këtu. Suksese dhe punë mbarje. Ndoshta mund edhe ta tregojmë, ka një shprehje shumë të bukur të Martin Luther King te Kuba, po un po vazhdoj me çmimin për zonjën Desada Metaj. Për faktin që na ka provuar përmes punës së saj se duhet t'i duash njerëzit nëse do të bësh gazetari. Për vullnetin e saj të sinqert për të na kuptuar, për të na njohur e për të qenë pranë dhe për angazhimin e saj për të avancuar në mënyrë profesionale, mendimet, kërkesat dhe situatën e personave LGBT, duke pasqyruar me etik çështjet e komunitetit tonë. Unë falenderoj Gjenit dhe Kristin që më në fund e pata dhe unë emër në një listë, në një listë shumë të nderuar, në fakt, shumë të nderuar nga ato që përfliten këto ditë, por më së shumti dua të falenderoj të gjithë të djemtë dhe vajzat që kam takuar gjatë kohës që kam punuar me ta, të cilët më kanë ndihmuar kaq shumë që edhe unë të hap mendjen. Ju faleminderit. Në çmimin vijues për zotin Gzim Tushi, për kontributin e tij profesional në botën akademike,
në lidhje me konsiderimin e çështjeve të komunitetit LGBT si pjesë të rëndësishme të sferës së të drejtave të njerëzit, si dhe të dinjitetit të çdo individi në shoqëri dhe për guximin e tij për të shprehur në mediume publike në mbrojtje të komunitetit LGBT. Unë besoj që demokracia jonë ka një moment të zhvillimit cilësor të saj. Mbrojtja e pakicave dhe veçanërisht e pakicave që diskriminohen ashpër në shoqëri, si që janë personat LGBT, është një tregus i rëndësishëm që shoqëria shqiptare po fillon një rrugë të re. Suksese. Me shumë kënaqësi i japim të çmim zonjës Iris Luarasi për mënyrën e drejtë për drejtë me të cilën është rreshtuar në anën e mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, pa bërë kompromise. Për profesionalizmin me të cilin ka sipërfaqur, ka shpërfaqur në hapësirën publike dhe mediatike për të avancuar çështjet të vështira të së drejtës së gruas dhe të komunitetit LGBT. Në fakt, po preferoj që ta lexoj, sepse askush nuk e lexoi. Vjen një moment kur heshtja tradhton vlerat e humanizmit. Faleminderit për besnikrin. Jam shumë e nderuar, falenderoj shumë jo vetëm Xhenin edhe Kristin, që ishin iniciatorët e kësaj gjithë kësaj ceremonie, kaq interesante që është bërë këtu sot. Po në fakt do doja të falenderoja shumë komunitetin dhe gjithë studentët e gazetarisë që gjatë kësaj periudhe mbas ardhjeve të shpeshta të anëtarëve të komunitetit në departament, kanë filluar dhe kanë pasur një prurje të jashtëzakonshme në gazetarinë e radios për problemet e komunitetit. Faleminderit. Çmimi i juaj është për një mashkull që unë vërtet e dashuroj, Zotin Fatos Lubonja, për arsyen se si me mbështetjen publike, qytetarinë dinjitoze na bëri të ndiheshim krenar, për aftësinë për ta shndruar një kaos të lëmë pas dore në një çështje parimore. Dhe mbi të gjitha, sepse me shëmbullin jetësor dhe përpjekjen e pareshtura për të qenë pranë kauzave të personave të shtypur, na ka mësuar se nuk duhet të rreshtim të luftojmë për të qenë të lirë. Faleminderit. Urime për ekspozitën, më pëlqeu shumë. Lidhur me çmimin, mund të them që është një çmim i veçantë. Dhe nëse do më lejoni të bëj një refleksion vogël për çmimet. Ka çmime që jepen nga institucionet që përfaqësojnë majorancat. Ka dhe çmime që jepen nga institucione apo shoqata që përfaqësojnë minorancat. Lidhur me ato të parat, një intelektual i shquar italian ka thënë një thënie që çmimet jo vetëm që nuk duhet i meritosh, po nuk jo vetëm nuk duhet që duhet i refuzosh, më falni, po as nuk duhet i meritosh. Sepse diçka do kesh bërë që ti jep majorancën në çmim. Ky është çmim që më jepet nga komuniteti që përfaqëson një minorancë. Dhe e çmoj shumë, pra jo vetëm që nuk e refuzoj, po mendoj a e meritoj pastaj. Gjithë mira, faleminderit. I jepet ky çmim zonjës Margarita Kristidhi. Dhe unë dua që ta dëgjojmë me vëmendje motivacionin për elegancën dhe fisnikrinë që na ka treguar si fillim. Thjesht duke na dhuruar lule për ditën e Shumë Valentinit, ku shumë vetë nuk pranojnë ekzistencën e së ndryshmes. Artistja e ndrojtur, por e madhe, që dita shndëroi një veprim të vetëm, jashtë syve të hipokritëve, në një veprim të jashtëzakonshëm mbështetje dhe dashurie. Faleminderit. Po edhe unë dy fjalë. Falenderoj për këtë derë që më bëjnë. Dhe me mendim, më thani, po shkoj pak larg në vite, sepse mendoj që këtë çmim e mund të meritoshin edhe prindrit e mi, që më mësuan të respektoj njeriu edhe të dua atë, pa dallim. Faleminderit. Falenderoj zotin ambasador të Shteteve të Bashkuara që më në fund ju bashkua ekspozitën sot.
Po, atër, i jepet ky çmim zonjës Elsa Ballauri për miqësinë dhe për dashurinë që na ka ofruar që në fillim dhe për largpamësinë për të qenë ndër të parët personalitetet e shoqërisë civile që kanë vepruar konkretisht në mbrojtje të të drejtave të komunitetit LGBT. Ju falenderoj. Në fakt është impresionuese jo vetëm personalisht, do thosha, por akoma më shumë impresionuese është mendosh që në një periudhë kaq të shkurtër dy persona gay dalin përpara publikut shqiptar, përpara publikut homofob shqiptar dhe shpallin çmime, jo vetëm që thonë që jemi këtu, jo vetëm që hapin një ekspozitë mrekullueshme, po ata japin dhe çmime. Domethënë ata i ftojnë të gjithë që të pranojnë të ndryshmen atë për cilën ne kemi luftuar prekosh. Kur kemi filluar punën e madhe, mendoj unë, një nga sfidat më të mëdha të shoqërisë shqiptare për të pranuar komunitetin homoseksual, prej shumë vitesh, fillimisht unë jam dhjere vetme, pastaj kam pasur shumë pak persona rreth vetes, por unë mendoj se mbas kaq kohësh, ku shoqëria civile shqiptare për fat të keq nuk është në gjendje të tregoj personalitetin e saj të vërtet, të paktën kemi një sfidë të jashtëzakonshme para syve tan, një sfidë që bëhet nga komuniteti homoseksual në Shqipëri, të cilët i tregojnë botës dhe sidomos i tregojnë shqiptarëve, do të thosha me keqardhje, homofob, se janë këtu dhe se mund të çojnë përpara kauzën e të drejtave të njerëzit. Në qoftë se ka sfidë aktuale e cila po realizohet, e cila ka aktivistë të vërtetë të drejtave të njerëzit, është lëvizja gay në Shqipëri. Ju faleminderit. Ne kemi një video shumë bukur të Xhakut, por do ta vendosim në YouTube. Xhaku si gjithmonë shumë e veçantë, erdhi dhe këtë radhë. Videon do vendoset nga dita e nesërme në YouTube. Faleminderit. Faleminderit edhe gëzojuni mbrëmjes. Dhe çmimi më i veçantë që un prapë harova është për zotin Foto Strakosha, i pari futbollist shqiptar që nuk ka frikë të thotë që komuniteti gay nuk janë qytetarë të dorës së dytë dhe se nëse dy njerëz duan nuk ka asnjë motiv pse ata të mos jetojnë së bashku. Faleminderit.